Zgjedhjet parlamentare do të mbahen me datën 18 qershor, duke theksuar se nuk ka më kohë për dialoge për t'i dhënë të tjera shanse opozitës. Nga foltorja e kuvendit, kryeministri Edi Rama tha se shqiptarët do të votojnë me datën 18 qershor, sipas datës së dekretuar nga presidenti. Të gjitha hapësirat për zgjidhjen e ngërçit i u dhanë opozitës për një krizë që, siç tha Rama, nuk është politike, por e Partisë Demokratike. Zgjedhjet do të jenë në 18 qershor, pasi vend për lojra nuk ka më dhe sigurisht edhe koha për dialog po s'ka dhënë. Kështu që lojra me 1 milion njerëz që na kanë dhënë besimin për të qeverisur, për të reformuar dhe për të bërë shtet Shqipërinë dhe për të organizuar zgjedhjet lira të ndeshme, që janë të para zgjedhjet lira të ndeshme që organizon shteti ynë me këtë qeveri, ne nuk bëjmë. Shumë kush flet për krizë politike, shumë kush flet për krizë që është dramatike, tragjike, ku diun, për mua ka qenë mbetet kriza nervore e Partisë Demokratike. Por pasi ka zhvilluar një takim të shkurtër me ish kryeministrin Berisha, kreu i PD-së Lulzim Basha, gjatë një prononcimi të shkurtër për mediat, tha se zgjedhje pa opozitën nuk mund të ketë as pas 100 vitesh. Pa opozitën nuk ka për të patur më në Shqipëri. As sot, as këtë vit, as pas 10 vitesh, as pas 100 vitesh. Gjenerata e re shqiptarëve nuk do të pranojë më rivendosjen e monizmit, as në Kavaj, as në Shqipëri. Nuk do të ketë proces votimi monist. Në kryeqytetin e demokracisë që rrëzoi monizmin, nuk do rivendoset monizmi i diktuar nga Krimi dhe prej andaj në gjithë Shqipërinë, Shqipëria do të çlirohet njëherë e mirë nga diktatura e Krimit. Nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën, zgjedhje diktuar nga Krimi. Lajm këtu nuk keni se këtë them ditë për ditë. Më herët kreu i PD-së zhvilloi një takim me strukturat në bazë, me krerët e DKV dhe ato të bashkive të djathta, ku Basha u ka dhënë porositë e tij për organizimin e protestës që nis me datën 6 maj në Kavaj e përfundon në mbrëmjen e 7 majit, përmes të cilës opozita synon të pamundësojë zhvillimin e zgjedhjeve të pjesëshme. Më pas kreu i PD-së Lulzim Basha ka mbërritur në zyrën e kreut të shtetit Bujar Nishani, takim ky i cili vjen pasi presidenti priti një natë më parë kreun e kuvendit Ilir Meta. Pas dështimit të tryezës së thirrur nga krye parlamentari për partitë parlamentare, ku opozita nuk u bë pjesë, Meta i është drejtuar Nishanit për të diskutuar mbi mundësitë e zgjidhjes së situatës politike në vend.